Kush është kryetari i Partisë Demokratike? Sot nuk është e qartë se kush është. Me gjykatë është dikush? Jo, s'është askush me gjykatë. U bën votimet në Partinë Demokratike. Po, me njëherë pas vendimit të gjykatës, po, ka qenë edhe Zoti Bardhi i përfshirë në atë grupimin e mëparshëm. Po. Kjo ishte një tjetër ndarje Zotit Bardhi me Zotin Basha. Zoti Basha vazhdon drejtimin e partisë. Atëre. Do vinë zgjedhjet, ai do ketë të drejtën për listat, apo jo? Nëse kjo është ajo që do Edi Rama. Dhe sigurisht me duket, po, kjo me dhe sigurisht që duket që jo demokratët janë, shumica demokratëve janë bashkuar aty ku janë bashkuar. Por nuk keni një prijes apo jo? Një pra, kryetar sikurse duhet. Po sepse duhet të ketë një vendim të gjykatës, pra që themi se mund të ketë prijes sa të duash, po ti s'mund të thuash, mund të bëjmë ne të gjithë tani bashk, ne që jemi bashkuar, të bëjmë një palzgjedhje dhe të zgjidhet një kryetar, po pra shkosa. Është çështja është në gjykatë, ne nuk mund të themi që ky është kryetari, se duhet zgjidhet çështja atje. Është një skandal më vete. Por çfarë po e bëni kuvendin e 2/10-orit? Jo, por kuvendin. Ku do vot besohet Sali Berisha me kuvendin e 2/10-orit po e bëjmë ne? Po e bën Sali Berisha, pyetni Sali Berishën për çfarë po e bën. Ju s'do jeni në kuvend, apo jo? Do këtë do ta shihni, po me shumë gjasa nuk do jemi në kuvend. E kuptoj. A jeni ju dakord me Zotin Duka, i cili pak ditë më parë foli që është e domosdoshme që e gjithë opozita, me gjithë eksponentët e saj, të bashkohet, për ndryshe në 2025-ën nuk i fitojmë zgjedhjet? Pa tjetër që jam dakord. A do ishit dakord ju që Lulzim Basha dhe Sali Berisha të bëshin edhe njëherë bashk? I kemi bërë thirje kur kemi nisur të aksion opozitar, i kemi bërë thirje dhe kur kemi filluar takimin e përbashkët me deputetë opozitës, si kundri kemi bërë thirje kujdo tjetër, edhe aladve, kemi bërë thirje dhe Zotit Basha dhe kolegëve tjerë që t'jenë pjesë aksionit opozitar, pa tjetër. Në qofë se ata e konsiderojnë vetën opozitar, duhet sa më parë të bëjmë pjesë aksionit opozitar. Të thonë mendimin e tyre, ndoshta mund të jetë ndryshëm nga joni, se edhe ne atje, ne që takohemi, nuk kemi gjithë një mendim. Por keni 2 vjet që merreni me këtë çështje, kush është Berisha dhe kush është Basha? Nuk mendoni se kjo do të ulte mbështetjen tuaj tek elektorati? Patjetër, që ne. Se dhe ata e kanë pasur të vështirë këtë zhurmënaj që është krijuar në këto 2 vitet në këtë rrugë na kanë sjell këtu ku jemi. Dhe për këtë arrogancë të tillë të qeverisë dhe për këtë katandisje të shtetit deri këtu, pa diskutim që ka faj edhe opozita, kemi faj edhe ne. Sepse në 2 vite ne u morëm duke sharë njëri tjetërin, duke u zënë me njëri tjetërin. Pikërisht. Dhe kjo patjetër që e dëmtoi opozitën dhe po e çonte opozitën drejt shuarjes, kjo ishte një nga arsyet, ose arsyeja madhore, që ne na detyroi të ulemi me kemë tokë dhe themi, ajde, prit njërë se ne vërtet mund kemi me njëri tjetërin divergjenca. Po halli shqiptarëve është Edi Rama, qeveria, që po e vjetë po e shkatron këtë vend për ditë. Ndaj dhe jemi ulur. Kjo nuk do të thotë që ne, që deri dje, nuk uleshim me njëri tjetërin. Sot, ram dakord në gjithë shka. Kemi plot gjëra në cilën nuk bëjmë dakord. Por halli i madh është qeveria. Dhe kemi thënë, ti lem këto gjërat që kemi mes vetes, të meremi me hallin e madh që është qeveria, ndërkohë, duhet gjykata të vazhdojnë punën e vetë, japin drejtim zgjidhjes së çështjeve gjyqësore që ka Partia Demokratike, dhe pastaj do të mund të ecet për para se si do të reformatohet Partia Demokratike. Nëse prisni gjykatën, kush do duhet i bën të listat në këtë mes? Tani ne gjykatën nuk e imponojmë dot. Jo, pa tjetër, dhe ajo po merë kohën e nevojshme, si kur se thot për të quar dhe në fund proces. Ajo ka marë kohë mjaftushëm dhe po, tani po bën se i rkotë, se me sa duket doj që të vazhdoj këshu kjo situatë, po kjo është një çështje që unë nuk e zgjidh dot. Ne do të gjejmë një zgjidhje. Keni parë, kemi thënë disa opcione, edhe ajo që ka propozuar Zoti Duka dhe edhe shumë tjere, ka opcione për të gjetur një zgjidhje. Edhe nëse gjykata tenton të mbaj peng, ne do ta gjejmë një zgjidhje. Nëse ne kemi vullnetin mes njëri tjetrit, do ta gjejmë një zgjidhje. Kjo nuk do të thotë që do ishim dorë nga Partia Demokratike. Do ta vazhdojmë betejën. Do të shkojmë deri në fund asaj gjëje, por një zgjidhje për t'i dhënë elektoratit që nuk e do të qeveri, jo vetëm atij të Partisë Demokratike, po gjithë elektoratit që është kundër kësaj qeverie, do t'i japim një opsion, një alternativë për qeverisje, pa tjetër. Një koment mbi buxhetin e vitit të ardhshëm. Buxheti i koncesioneve të vjedhjes dhe të glabritjes së parave të shqiptarve që vazhdojnë çdo ditë, qojnë ish zyrtar dhe zyrtar në spak, dhe
vazhdojmë akoma të japim para po këtyre hajdutëve. Megjithatë, janë parashikuar edhe dy vepra mjaft të rëndësishme, zgjerimi i autostradës Tiranë-Durrës, shumë e rëndësishme për qarkullimin dhe logjistikën e vendit, dhe lidhja e kurudhore me Prishtinën. A ju gëzojnë këto të dyja? Po kjo nuk e zbe vjedhjen që i bëhet shqiptarve. Pa tjetër që ato vepra shumë mirë që bëhen, edhe në qofë se nuk do të videshin parat, dhe në qofë se qindra miliona nuk do shkonin për koncesionet, të kishte mundësi të bëheshin shumë vepra tjera të mira për shqiptarët. Po ja që një pjesë e madhe parave të shqiptarëve duhet shkojnë për Ilir Beqan, ku diun që janë këta tjertë, Benameta e tjetëri që janë këta. Zotin Alpazi. Mjeshtrat e vjedhjes të parave të shqiptarëve.